Praktikisht Limassol Vaznia ndeshja e parë e turit të dytë të Conference League me drejtorin sportiv të klubit Vaznia Matko Djermati pikërisht në Çipër, një ditë përpara sfidës mjaft e rëndësishme për skuadrën kuqeblu. Djermati, keni udhëtuar me skuadrën një ditë përpara përmes charterit dhe duke se gjithçka duket ok për delegacionin sportiv shkodran. Ha. Deri tani çdo gjë ka kalu mirë. Është ishte një natë i lodhshme, por ishte një mënyrë më i pak dolodhe me sportistat. Për stafin nuk kam problem, por kishim halin sportistat mos se lodhin ato udhëtim gjatë. Deri tani ka kalu çdo gjë mirë, kushtet e kemi perfekt edhe po presim sot në darkë stërvitje edhe shpresojmë çdo gjë të kalojë mirë. Po flitet shumë për këtë ndeshje dhe për faktin se skuadra Qipriote ka një tifozëri të zjarrë e cila kërkon kualifikimin. Vaznia i ka marrë masat për një gjë të tillë? Por mendoj lojtarët jonë janë mësuar dolozin para një tifozëri zjarrë pse nuk besoj tifozët Limassol janë më zjarrë si tifozët jonë. Besoj ndeshja edhe në Shirokin ishte ndeshja prej një stadium plot 5000 veta. Besoj nuk do kemi asnjë gjë negative se stadiumi plot. Edhe kisha qef do jetë stadiumi plot, se në fund fare pas një vit loje pa tifoza nuk ka asnjë kuptim dolozesh futboll. Edhe nuk besoj do jetë një plus shumë për Ajelin. Në lidhje me ndryshimin e orarit, klubi juaj ka reaguar në fakt e jo pak në instancat e UEFA-s dhe më në fund u mur parasysh dhe takimi është postuar në orën 20 me orën lokale të Çipër dhe 19 të Shqipërisë. Është diçka më mirë për skuadrën shkodrane? Po pa tjetër është më mirë, por nuk ishte as i gjë logjikshme, do lozim në orën 4 e gjysë para, pastaj 5 e gjysë, pastaj 6 e gjysë. Temperaturat në këto moment në Europë janë shtu si janë edhe nuk ishte normale do lozim një neshën futbolit në orar 5 e gjysë. Edhe dyta, nuk është problem orari edhe temperatura, pse temperatura do jetë 33 gradë në 5 e gjysë. Problem është lakështia në Qipro, kam eksperiencë se kam kalu ca kohë tu në Qipro edhe e di shumë problematikë është lakështia. Nuk ishte normale, për to kemi anku edhe ke UEFA, por edhe ke klubi Aelin për ndryshimi orari, pëse nuk ishte normale dhe lozisht një neshen në këto level në orar 5 e gjusë. Kanë pranu edhe besoj të shi jemi më qete dhe më besoj dhe lozim një neshen më të mirë për dy palet, jo vetëm për ne. Kini qenë gjatë gjithë kohës në kontakt me skuadrën, i përgatitjen anti-Limassol, por edhe ditën e sotme dhe djeshme keni qenë gjatë gjithë kohës me futbollistët dhe stafin teknik. Si duket gjendja emocionale apo edhe optimizmi i skuadrës? Ka një vit që këto ekip jep shumë emocionet edhe që kemi mësuar do surprizojmë njerëzit, por ne që jemi afër skuadrës e dim që kualitet kemi. Kemi shpresë për një rezultat pozitiv, por nuk duhet do haroni lozin kundër një ekip që ka 6 ose 7 herë buxheti më i madh se Vllaznia. Mos harrojmë to. Aeli në këto neshën është favorit, por se marrim një rezultat pozitiv nesër në Limassol, çdo gjë është mundshëm në Shkodër. Matko, kur theksoni pozitiv, çfarë keni parasysh? Si do të ishte i kënaqur me çfarë shifrash? Po mendoj një rezultat barazim ose një humbje minimale me një gol diferencën do ishte një rezultat pozitiv për ne për kthimin e Shkodër, pse ku lozesh para 10.000 tifozat vet çdo ekip kundërshtar ka problem. Dhe së fundi, duke qenë se jeni krejtar për stafin teknik, është përcaktuar 11 shqiptarë që do të dalin fushë? Por është përcaktuar, unë e di, por nuk zjerë dot. I vetëmi problem kemi në Da Silva nuk është gatshme, edhe nuk ka udhëtu fare me ne, i vetëmi mungesa kemi Da Silvën, por tjera afërsisht edhe juve e dini kush do janë formacionit, por nuk zjerë dot deri nuk para një orë para neshës. Një mesazh përfundimtar për tifozërinë shkodrane që e pret me shumë padurim këtë ndeshje.
dhe për të mbushur Lloroborisin në ndeshjen e kthimit. Absolut janë sigur të quna do japin maksimumin edhe si kemi mësuar gjithë vitin edhe filimi vitin e ri besoj nuk do zhnjim tifozët. Do japin maksimumin, unë jam sigur të lojtarët derin pik fuqi fundit do japin maksimum. Për to jam sigur të edhe shpresojmë gjithë bashk një Lloroborici plot në neshën këtimit. Matko, faleminderit dhe suksese vaznisë nesër mbrëmje në Limasol. Faleminderit edhe përshëndetje gjithë tifozërisë shkodranët në Shkodër, por edhe në gjithë Shqipërinë.